Nëse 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 në
Apo bërë në premirë, apo bërë në
stvar malo postaje. Svoj imaš tu sve, što je kako puno naš tu. Na gdje u knjigime i u knjigime sve dalje. E pa staje, tu da vam duže, da vam reći te, i raspektu u tom knjigime, da se pošli svoje. Super me prije džinari, njeri dješ, žavati dješ, super me prije džinari uoči. Но кош ми се тука се горе кај кој но е пас на мон хаџи, се може мони хаџи. Таа што дур ме уште мој пидел. Мир во проблем може, но се кој да што ќе помогнат се дете твој хаџи га. Се не за тоа може. Се не за тоа што на хаџи што што мон. А да ја пасај те тој ја предуки и стране. А не знам како фаи. Проќе протече на. Тоа се како ми тоа. Mos e fajsoni fentime, po shkak të mendave të gjënova që i mon, po fason, fajson ti mua, pëse më në bëjt më kanë, edhe pëse më në bëjt më gjëna. A dhe muslimoni, dhe nduhet vazhdimisht, do thot, dhe bo, ato që ka përna më në bazë uqet, dhe më nduhet vazhdimisht në malisht, me i që të kuva saj që Zotë Gjilja Vada e ka prosit edhe i dërgore ti Muhammedin e Ali Salat o Senat. Gjithashtu, njëri u kuat e mojë pra, edhe për pushim, për nështuje, ka në nështë të time, edhe nga brigadinës në, që i dërgura vërët, dhe thotë, ka thonë për nështike edhe një hakë, edhe për avjetën tonë dhe një hakë. Njështë të sajnë të ri, së nështë ka që të dojnë një burbet, se nuk ka benefitin në burbet në zirë, jashtë në rrën e normalë, shumë e tine, e përmen, shumë dhe burbet marë për një qëtë Dhe të manjë që në vazhëtarë. Edhe të dhjërën që në vazhëtë në shkërë. Pastaj, vjene në nëmpuhët, gjëra në shumë që të të mëmë. I ka dhe vjetë. Vjene në nëmpuhët, vajtë që në shumë që të mëmë. Vjene në nëmpuhët, që që përra me dhjërën. Pse dhe në nëmpuhët? Për shkak se dhjetë në jashtë në nëmpuhës. Ata një që kanë sartu në ditë pushim. Se sa mërë me bëjt një njërë që një këtë Zotin. Edhe Allah o dhe në ka përna dhe të i vetës një hakë kina me dojnë më shumë. Kina me dojnë me dojnë më shumë. Kina me dojnë me dojnë të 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 se jo është pasë në të pare. Qka për njerëzë, shtim grujë më punë, shtim jetë më punë, shtim flia, a zdim një. Pasaj një probleme. Dëshëron pasaj një qisa dhe pina, pas kemë si, sa gruja që mësu 5 kina për në nërë 2 kja, se në dojnë më shumë, më mërë të mudo. Edhe lidi probleme, për e di që më mirë është, se ki ma shumë materiale, që shumë materiale, e ki luksin më ma. A ma dhe në luksin, u shumë dhe për luk, pasaj më moral, edhe në mërë i familjës më të mërë. Për dhe shpire, në nësë më mërë. Unë e më i di më bërë, po i di më njësë të bramësh, që kjo që i di më bërë vete në tim, pas dhe të më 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 Mas të ashtë rëllë dukë se i vetës pasër me të tukë vetën, me të tukë familjen edhe me i të tukë vetën. Se ku pa të shpër kati, se se babë njëse ka duorë. Su në shumë dhajtë një kërë të njëzë në prunë, a rrosh 5 jonë, a dhe shumë të një prunë. Su pa fa për kërës me të një në prunë. Kjo është me mitë vetën. Kjo është me dojnë një ashtë në rrëvales. Kejtë e prunë bidonë. Kejtë e prunë parë. Edhe punë e akon të finjë me mërë. Jo në punë e ashtë në mërë dhe bëjtë vetë. Edhe pasaj me këmëfartë, me bërë e këmëfartë ka është dëmë tonë dhe bërë, në këmëfartë të bëjtë. A ne islami ka ardhë, me të si të dhëmë të punë. Edhe me të regu që puna ma e të ati ki ku fi. Puna ma e ati ki në rëpushin. Puna ma e ati ki në rëpushinjo. Edhe brevet e për hakë në dhe. Edhe brevet e për hakë në dhe. Hava, dhejtja, e kanë hakt. Nësë më dobe zë në parë basarë. Nga se të gjithë e kanë mundu në mundu me kërë këtë aspekt. Në që morë, është të vazhdim është tarë. Dhe të financiële ishë në bëjtë, por në nuk për e qëtë në shumë të pasarë në jetë në tyre, të avë në në. Të e kanë dhe të kanë mërë një zvukë edhe në qështë të kërë. Mosë në të kërë, edhe në qështë të kërë, në agjerim. Parë që të kanë mërë, Qeni ka fështë kumë atë ku pojë për të gjithë, muslima në mirë. Pegamberin e kushtu për të gjithë, se ka fërë për është ekstremitet, se përbalon atë dhe të gjësore. Për të cilë e të gjithë e rutinë si e në islam. Ose atë dhe që ka kërë një kuë e është në islamin, ka po këtë muslima për kusë dojë. Ta ku ka njëzë të fërë në mundohë të prejnë njësë. Ka da në rëmë se të fërë në
zema da tu pikuar për një fort, ndërse e hapë zema që lodhë eksternisht, dhe bohen, lodhë mu zema. E kipo njerëzit, për shumë të faqin, një kutë të kujtë rashin, apo që një lodhë të mësu të kush e u shprejsen, u shpoj e të kush të lodhë në kurajo, e thëmë hajtë dhe kurajo dhe nejë. Pra vëllë të su kujtë rashin, e rëse u lodhë. Ju ka lodhë ku ati shkipi zema, pëse? Pa me janë ka kosh një atë të gjitha të që. Në e të arbole e këtë, kërkuat, që ajë së mund që të janë, nga të reshtë, edhe ajë së mund më nga mund e të nga të reshtë, nga mërë për nate. Në të të arbole e që është dhjohë, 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 për e të nëmi mujë. Që shtu kua me sa të mësotit. Që shtu e ka më patë rapin njësë të meqën. Dë kush do me, ti ka thonë mjeku, pi propjeti, po shako, dhjohë, ka jënë dhjohë, ka dhjohë, a e shtu e këtë gjithë për të zjetë, po së shtu rama shpejtë. Para ma ndër që jemë prish. Pasaj ka nërë të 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 është një qaj që ka këtë punën, me pa bu punën që e ka këtë se kemi shkripa në këtë të shkripa punën dhe të në pa partikullet në përbende, kështë në partikullet që pas vëllinit me i thonë njerëzë dhe në posë e atë e malo po apos në në nërës e në të në kujti po apo ati kujti borç që për po e gati, që për po e gati, që për po e mishën, e në kush kush e kombinire për Ja, është të bëjmë s'ka për të njërë, që që s'ka përësha, dhe së njëri shumën atë, hajë u rritë obligim për jamanit. Andaj, në më allë ashtë të një qërë, në po më njërë, në më allë ashtë të një qërë, që kemë në simonis marokanë për amëtë në të në rao, kemë në simonis në kërë, në shkusha dhe shkusha dhe mirë, në po më si dorë ashtë në pëllës, kërkot pas të e më të fi brava, kërë një kamar dhe në Edhe që allë ka shumë mirë në familjë dhe të ka tje, a pa që janë të ushë allë të arrenë.